Mirë mëngjesi populli Zotit, mirë mëngjesi të bekuarit e Perëndis. Ju përshëndes. Zoti është i mirë dhe mirësia e tij vazhdon për jetë. Definitiv, Zoti është shumë i mirë. Kjo është e vërteta që Zoti është shumë i mirë. Ai ka gjithmonë një plan shumë të mirë për ne. Zoti është i mirë dhe mirësia e tij vazhdon për jetë. Mirëmëngjesi. Ju përshëndes kudo që jeni. Mirëmëngjesi Maria. Gjaku i Krishtit mburoj për ty. Zoti të udhëheq, të drejtoftë edhe ec përpara teje si një hero, edhe pastroft rrugët e tua. Mirëmëngjesi Klara. Lutem për qetësi, paqe dhe njerëzit e duhur pranë teje në emrin e Jezusit. Roza, lutem për gëzimin e Zotit në ty, paqen e Zotit në emrin e Jezusit. Kristina, lutem për gëzim dhe paqe, udhëheqja e Perëndis në gjithçka. Lutem Vera për udhëheqjen dhe paqen e Perëndis në emrin e Jezusit. Lutem për ty Anife, gëzimi i Zotit në ty. Lutem për ty Marinela, zjarri i Zotit në ty në emrin e Jezusit. Mirëmëngjesi Çele Lapushi, Zoti të bekoft, paqja e Zotit në ty. Zoti është i mirë dhe mirësia e tij vazhdon për jetë. Kështu e thot fjala e Perëndis që mirësia e Zotit vazhdon për jetë. Dave mirëmëngjesi, Vjolca mirëmëngjesi, mirë se erdhët të bekuarit e Perëndis. Mirë se erdhët. Mirë se erdhe, Motram Dije, Nake, mirë se erdhe. Mirë se erdhe Jolanda, mirë se erdhe Marinela. Mirë se erdhe të bekuarit e Perëndis. Si u ngritët, si u gdhit. Së pari unë dua sot ju them, Liliana mirëmëngjesi, mirë se erdhe. Edlira mirëmëngjesi, mirë se erdhe. Mirë se erdhe të bekuar. Dua t'ju them, nëse i ligu ju ka dhënë ndonjë ëndër, nëse i Florian mirëmëngjesi, mirë se erdhe. Mirë se erdhet. Zoti është i mirë dhe mirësia e tij vazhdon për jetë. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi. Atëherë tani jam live. Raimonda mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi Elisabeta, mirëmëngjesi të bekuar. Tani jam live në 3 portale, në Facebook, në Instagram dhe në TikTok. Ju përshëndes nga Kölni, këtu e kemi temperaturën shumë të lartë. Edhe në Gjermani nuk kemi kondicioner, kështu që natën është shumë e vështirë të flesh. Fioleta mirëmëngjesi, Blerina mirëmëngjesi, mirëmëngjesi të bekuar. Dhe dua t'ju them, çfarë do lloj ëndre, çfarë do lloj si ditë je ngritur sot në mëngjes. Unë dua të inkurajoj sot mos t'i japësh asnjë rëndësi të ligut. Ai kërkon të na vjedhë paqen me ëndrat, me mendimet, me çdo gjë që ai kërkon ta manipuloj. Qëllimi i tij është të vjedhë paqen. Ço sot në mëngjes dhe thuaj, Satan, ti je i humbur. Ti je i humbur. Ço sot në këtë mëngjes dhe thuaj, Satan nuk t'i jap asnjë të drejtë. Ti s'ke asnjë të drejtë mbi mua. As ëndrat e tua, as ndjenjat që ti kërkon të më futësh, nuk ke asnjë të drejtë. Dhe ço sot dhe ruaj gëzimin në Zotin. Mos e lër gëzimin tënd të jetë i varur nga ëndrat që ti ke parë, apo nga ndjenjat që i ligu të ka futur. Ndoshta nga bisedat që ti ke dëgjuar, nga gjërat që ti ke parë, mos e lejo të ligun. Mos e lejo të vjedhë paqen. Ruaje paqen në Zotin. Ruaje gëzimin në Zotin. Fjala thot në botë do të keni mundime,
Por Zoti thot Jezus, unë ja u jap paqen. Unë do t'ja u jap paqen, thot Perëndia, një paqe që ja te i kalon çdo zgjuarësie. Pra, sido që t'jetë sot, çfarë do lloj ëndre që ti ke parë, me çfarë do lloj ndjenje që ti je zgjuar, çau sot edhe thuaj, unë marr autoritet, sepse ti je i zgjedhur motra ime. Ti je i zgjedhur vlla im. Kështu që ty të duhet thjesht të marrësh autoritet. Merre sot autoritetin si një birë dhe thuaj çdo ëndër, çdo ndjenjë pasigurie, çdo ndjenjë meraku, çdo ndjenjë padije, unë nuk e pranoj. E kap sot dhe vë poshtë këmbëve të mia. Fjala thot që ju do t'i kapni me dorë gjarprind. Çfarë do të thot kjo konkretisht? A mos do të thot kjo të vraposhti ku ka një gjarë për ta kap? E dini si vjet është një gjë shumë e çuditshme? Shumë e çuditshme. Shumë vende të botës hankohen që është një shtim i pamas i gjarprimve. I pamas. Dje pas ku ishte dhënë një njoftim se si ishte gjetur një gjarpër që kishte bërë mbi 500 baby që u gjetën rreth e qark gjarprit. Më thanë kjo nuk ka ndodhur kur ndonjëherë. Si të shihet ligësia, edhe gjarprind kanë filluar gjithandej të shumohen. Dhe unë dua t'ju inkurajoj juve sot. Jemi ne ata që i themi stop, jemi ne ata që i themi çauni ju vezën e përkash. Çauni ju vez gjarpri dhe mos artësi kur në jetë. Ne jemi ata që themi për çdo vez gjarpri, çau dhe mos artësi kur në eksistencë. Sepse ne na ka dhënë Zoti autoritet, kur ne e dini pse janë shtuar kaq shumë gjarprin? Sepse ligësia është shtuar. Dhe kur shtohet ligësia, nuk ka një njeri që të dali kundër. Një njeri i Perëndis mundet 1.000 prej tyre të bllokoj. Pra, një zemër që i përket Perëndis dhe ka fjalën e dur në gojë, ka të drejtë 1.000 thot fjala nga armiku të dëboj. Pra, nëse gjithë bota thot, po han njerëzit njëri tjetrin, po bëhet bota shumë e keqe, ligësia është gjithandej dhe nuk ka njerëz që të kundërshtoj, atëherë kjo ligësi merr trup edhe në kafshët, edhe në botën rreth e qark, sepse infektohet, natyra ndjek fjalët e njerëzve. Shumë njerëz nuk e din këtë, por natyra ndjek fjalët e njerëzve dhe atë prodhon. Më kujtohet një eksperiment që ka bërë IKEA me 2 lule. Një lule e ka vënë, e ka shkruar atje me të madhe bekoheni. Dhe një lule tjetër mallkoheni. Dhe më falni pak? Mamaja ime që në mëngjes, po mama jam live moj. Më ndiq live moj. Pra, të dashur, dhe të gjithë njerëzit që shkonin, e shikonin që ishin 2 lule, edhe njërën e mallkonin, i thoshin që ti s'je e mirë, ti je e përshtirë, ti je e shpifur, tu thafshin rënjë, tu bërfsh kështu, dhe njërës i thoshin, sa e bukur që je, ti je shumë e bukur, ti do bësh një pemë e bukur e madhe, dhe e dini, vetëm në një kohë rekord, më duket 6 muaj, u vure pema që bekohej ishte rritur aq shumë sa s'ka në të gjitha filialet e IKEA-s. Pema që mallkohej në asnjë vend nuk ishte zhvilluar. Në asnjë. Pra, ose ujë. Dikush tjetër, një kinez, bëri një eksperiment me ujin dhe pastaj e provuan dhe shumë njerëz të tjerë. E bekuan ujin. Dhe një ujë tjetër e mallkuan.
kur e futën në akull, të ngrinte, e quan e pan në mikroskop, atje ku ishte ujë i bekuar, kishte bërë forma kaq të bukura në ato kristalet e veta. Ai i mallkuari ishte komplet gur dhe asnjë lule. Të t'i tregoj një shembull konkret këtu, që e kam përjetuar vetë. Makinën time unë e bekoj gjithmonë kur hypi, gjithmonë kur zbresi, e bekoj makinën e burrit tim, makinat e vajzave të mia dhe deklaroj bekimi jot është mbi mua, mbrojtja jote është mbi ne. Dhe një ditë vura re një gjë shumë të çuditshme, e kam edhe në një video që e kam postuar në media sociale dhe shikoj hypin në makinë dhe sikur ishte një film i tërë që ishte shkruar në dritaren time nga akulli. Nga akulli ishin bërë pemë, ishin bërë lule, ishin bërë... Unë jam mahnitur, aq sa djali im po më thoshte, mami mos e prish, aq e bukur ishte. Dhe shikova makinat e të tjerve, ishte komplet akull, e blokuar. Kurse tek mua ishte si një film, aq bukur, sikur Zoti kishte marrë kohë edhe më kishte bërë një pikturë super të bukur tek makina. Pra, unë dua të them një gjë, motra ime dhe vllai im, që gjarprind janë shtuar kaq shumë, sepse bijtë e Perëndis nuk e kanë kuptuar, jemi ne bekimi. Jemi ne ata që i themi armikut, këtu jo. Ne duhet të fillojmë të bekojmë më shumë. Ne duhet të fillojmë të flasim mirësinë, ne duhet të fillojmë të sjellim dritën. Ne jemi ata që mbajmë qiellin hapur. Ne jemi ata që mbajmë qiellin hapur në shtëpinë tonë. Ne jemi ata që mbajmë qiellin hapur në fshatin tonë, në qytetin tonë. Ne jemi ata që mbajmë qiellin hapur. Ti nuk duhet ta lejosh të ligun në asnjë mënyrë të vjedhë paqen. Ai është qëllimi i tij, të vjedhë paqen, që goja jote të mos bekoj. Që goja jote të nxjerrë mallkimin një lloj si të tjerët. Dhe prandaj ka arritur bota në këtë pikë, me të vërtet, ju nuk mund ta besoni sa shumë janë përhapur gjarprind. Sidomos në Shqipëri, ku kam parë që nuk ka një cep pa tufa gjarprinç. Tufa gjarprinç, jo një gjarpër. Sepse magjit, mallkimet, njerëzit që i shërbejnë të ligut janë shtuar. Kurse ne, bijtë e Perëndis, që kemi autoritetin ta transformojmë edhe natyrën, ne jemi bërë pjesë e tyre duke folur negativisht një lloj si ata. Dhe unë dua sot të ftoj ty të marrësh pozicionin tënd si i vajosur i Perëndis. Fjala e Perëndis thot që shumë janë të thirrur, por pak janë të zgjedhur. Dhe sot unë të ftoj të kalosh në dimensionin tjetër. Të lësh sot ambientin ku janë të gjithë të thirrurit. Ka shumë të thirrur, mira e ndoqën Jezusin, mira. Aman të zgjedhurit ishin vetëm 12. Dhe sot unë të ftoj ty të lësh atë dhomën ku janë të gjithë të thirrurit. Ku thjesht ecin me gjërat e momentit. Bravo Jezus, Jezus më shpëtovi, Jezus. Apo sa po vjen një gjë ku kërkohet puna e tij, dora e tij, thon, le ta bëjnë të tjerët. Aman sa më duhet mua, kam për të ngrënë, kam për të pirë, bolli kam, ka të tjerë Zoti. Kurse i zgjedhur i thot, unë do kaloj në dimensionin tjetër. Unë do ta lë dhomën. Shikoj, në fjalën e Perëndisë është shkruar që Zoti ka dhomat e larta. Është shkruar Zoti do ta hap dhomat e larta. Çfarë do të thotë kjo? Që ka dimensione në botën shpirtërore. Ka dimensione që Zoti, sipas masës që ti mban, Zoti të fut në ato dimensione. Zoti nuk t'i jep kur më shumë se sa ti mban. Dhe ka ardhur koha që shumë prej nesh ne kemi shumë kohë, po i bie malit vërdall. Dhe Zoti thot, mjaft më i rat malit vërdall. Tani fillo
dhe ec drejt tokës së premtuar. Mjaft më i remalit vërdall, mjaft më qëndrove tek të thirrurit. Ti nuk mund të qëndrosh gjithmonë tek të thirrurit. Vjen një moment që Zoti thot, ka ardhur koha të kalosh tek të zgjedhurit. Të kalosh tek ata që janë apostoj. Të kalosh tek ata që thon, Zot, shpatullat e mia mbajnë. Unë dua të shërbej ty. Unë dua të jem vegla jote, dua të jem goja jote, dua të jem duart e tua. Dua të jem këmba jote. Unë sot dua të lë ambientin e të thirrurve. Dhe dua të kaloj në dhomën ku janë të zgjedhurit. A do ti të kalosh tek kjo dhomë? Pyet e zemrën tënde. A je gati ti dhe thua, Zot, unë dua të kaloj tek të zgjedhurit. Unë nuk dua të jem më një fëmijë. Unë nuk dua të jem një i parritur shpirtërisht. Unë nuk dua të jem vetëm tek të thirrurit. Sot unë dua të jem vegla jote. Dua të jem apostulli jot, dua të jem i vajosur i jot. Dhe unë dua të kaloj në dhomën tjetër. Perëndia premton bijve të tij. Gjithmonë Perëndia premton do t'ju çoj nga lavdia në lavdi. Nga një nivel në tjetrin. Perëndia ta ka premtuar këtë gjë. Dhe unë të ftoj sot që ti të kalosh në dhomën më të lartë. Në dhomën me nivel më të lartë, në dhomën me vajosje më të lartë. Në dhomën ku ty të shtohen gradat. Nëse ti do të shikosh në ushtri, është ushtari thjesht, ai ka vetëm një fuqi të presi çfarë i thot ai komandanti skuadrës. Ai komandanti skuadrës ka vetëm një fuqi, nuk ka fuqi të marrë vendime vet. Ai ka vetëm një fuqi të presi nga generali. Nga generali, nga komandanti. Pastaj vjen generali, që generali ka të drejt të marrë dhe vendime vet. Ka të drejt të gjykoj gjërat dhe të vendosi. Të gjithë ne jemi zgjedhur për të ecur drejt rritjes së gradave. Në botën shpirtërore është një lloj si në botën mishërore. Që nëse je pjesë i ushtrisë, ti merr ato grada dhe ti e shikon më njëherë që është i kualifikuar. Në botën shpirtërore kështu njihesh ti. Në botën shpirtërore demonët e njohin çfarë vajosje ke ti. Çfarë kualiteti ti ke, cilat grada mban ti. Ti njihesh në botën shpirtërore. Dhe prandaj unë të ftoj sot që ti të thuash, unë nuk dua të jem vetëm një i thirrur. As në ushtri. E dini ju, të vjen më përpara, kur isha unë në Shqipëri, përpara se ti të vije ushtar, ty të vinte një letër, edhe të thoshin që të erdhi radha e ushtrisë. Dhe ti e dije që të kishte ardhur radha e ushtrisë. Shumë të krishterë janë në këtë pozicion. Vetëm në këtë pozicion të thirrur për të shkuar ushtar. Por ata nxjerrin gjithmonë një pretekst. Shumë njerëz nuk kanë vajtur ushtar sepse kanë thënë, do marr një raport për shëndetin e nuk do të veten në ushtri. Do të bëj sikur jam i smur dhe nuk shkoj në ushtri. Pra, gjejnë nga një pretekst dhe nuk e bëjnë fare ushtrin. Dhe rrin gjithmonë në atë të thirrur. Por sot unë dua të them ty, asnjë nga ne nuk është zgjedhur, nuk është thirrur për të qenë një i ngelur, për të qenë një i varur, një i bllokuar, një i zaptuar. Të gjithë ne jemi zgjedhur që një ditë të themi, unë e lë këtë pozicionin e thirrjes dhe shkoj tek të zgjedhurit. Dhe nëse ti e kalon, ka një limit,
nëse ti e kalon atë nga i thirrur në të zgjedhur, do të thotë që në ty filloj një proces tjetër. Procesi i kalimit përmes zjarrit. Ti kalon përmes zjarrit, Zoti çliron zemrën tënde. Sepse kur ti i thua Zot, unë dua të shërbej ty, dua të jemi zgjedhur, atëherë Zoti shikon çfarë i merr vendin në zemrën tënde. Ai të fut në shumë zjarre, jo për të dënuar ty, jo për të sjellë ty dhimbje, por për të nxjerrë ty një general të ushtrisë së tij. Dhe Zoti nuk të kthen kurrë mbrapa, kurrë më. Nga i zgjedhur dhe të thotë s'të dua më, shko tani atje ku ishe në fillim. Bota është kështu, Zoti kurrë. Zoti dhuratat që i jep nuk i merr kurrë më mbrapa. Kurrë. Prandaj ka ardhur koha të gjithë bijtë e Perëndis të kuptojnë dhe të thonë, unë e lë atë territorin e të thirrurit. Sot unë vendos me gjithë zemrën time, me gjithë mendjen time, të kaloj në një territor tjetër i zgjedhur. Unë dua të jem i zgjedhur, unë dua të shërbej Perëndis. Dhe unë dua të jem i vajosuri. Dhe i vajosuri ka autoritet në gojën e tij. Dhe ti duhet ta kuptosh si i vajosur, detyra jote është të mbash qiellin e hapur aty ku ti je. Si i vajosur, detyra e çdo të vajosur është të sjelli Zotin atje ku është. Duke e përdorur gojën, e vetmja armë që ne kemi, e vetmja armë është prezenca jon, goja jon. Mënyra si ne flasim, mënyra çfarë ne flasim, ne sjellim në ekzistencë. Zoti foli dhe solli në ekzistencë. Zoti tha le të krijohet dhe gjërat u krijuan. Dhe i njëjti shpirt që ishte në Zotin, që është në Zotin, që ishte në Jezusin, që ishte tek Pietri, tek Gjoni, tek Pali, i njëjti shpirt është tek ty. Dhe ti flet dhe gjërat vinë në ekzistencë. Ti je thirrur për të sjellë gjërat në ekzistencë. Ti je thirrur të japësh fund ligësisë së botës. Ti je thirrur jo duke u bërë pjesë e ligësisë, jo duke i lënë ndjenjat e inatit, të urrejtjes, të mosfaljes që të zaptojnë ty. Por sa herë që të vjen një ndjenjë inati, dëgjoj, ne jemi në një luftë këtu. Ne jemi në një luftë. Pikërisht dje, unë pash diçka që gjërat ishin shtrëmbruar, nuk ishin të vërteta, se çfarë thoshte një njeri. Ishin komplet të shtrëmbruara. Edhe me njerë unë ndjeva se si i ligu kërkonte të fuste tek unë një ndjenjë inati. Dhe e dini çfarë? Në fillim thash, wow, e ka shtrëmbruar komplet të drejtën. Nuk është kështu e vërteta. E dëgjova me vesht e mia të video. Dhe thash, e vërteta nuk është kështu. Dhe me njerë unë ngritë tek mua një inat. Ta telefonoj të vë të drejtën. Edhe kur e shikova që zemra ime po inatose, thash, ej, stop. Zemra ime ruam paqen. Edhe unë e bekoj. Në emrin e Jezus Krishtit unë e bekoj. Nuk është e drejta ime të telefonoj të vë drejtësin. Thash, Zot, ti ai që vë drejtësin. Unë shpall drejtësin tënde. Unë shpall që ti je i mirë. Unë shpall që ti e çon në pendim. Unë shpall, Zot, që ti je fitimtari. Unë shpall, Zot, që gjithë shka e imja është në autoritetin tam. Unë shpall, Zot, që ligësia nuk ka vend në territorin tim. Gjithë territori im i përket Jezus Krishtit, i ka përkitur dhe do t'i përkasi. Në emrin e Jezusit. Dhe unë e dënoj frymën e inatit, unë e dënoj frymën e të kthimit të inatit dhe të vendosjes së drejtësisë vet. Unë e dënoj. Unë nuk jam zgjedhur për të debatuar me njerëzit. Unë jam zgjedhur pavarësisht se çfarë bëjnë, ti dua ata. Dhe e fitova betejën.
Nëse unë do të kisha vazhduar në pse ma bëri kështu, si mund të thot ai këtë kështu, si mund ta shtrëmbroj të drejtën kështu, atëherë unë isha mbytur në trishtimin tim. Aman kur unë vendosa të sundoj me dashurin, të sundoj sipas ligjeve të Zotit, paqja u kthye në zemrën time, gëzimi u kthye në zemrën time dhe i ligu humbi gjarprind në kordën. Kjo është autoriteti që ne kemi. Ne jemi zgjedhur për të sjellë jetën. Ne jemi zgjedhur për të mbajtur mirësinë gjallë. Ne jemi zgjedhur për të mbajtur qiellin hapur. Le të fillojmë të bekojmë. Le të bekojmë. Le të bekojmë shpendët. Nëse ti e shikon që kafshët e fushave kërkojnë të jenë në luftë me ty, bekoj ato. Bekoj dhe deklaro, unë jam biri i Perëndis, ju jeni krijuar për të më shërbyer mua. Bekoj tokën. Deklaro, unë jam bie Perëndis dhe ti je krijuar të më shërbesh mua. Bekoj ujin. Bekoj ujin. Deklaro, sepse djalli përdor shumë strategji, mallkon ujin, mallkon atmosferën, mallkon kafshët, i ngren kundër teje. I ngren kundër jetës. Ne jemi ata që çojmë bekimin. Kudo që ti ecën, ji vetëdijshëm, unë po çoj bekimin. Nëse ti ecën në për një rrugë, unë e kam bërë tradici, i thon fjalës, kudo që eci, deklaroj, unë po kaloj dhe hap rrugën e rinqalljes. Unë po kaloj në këtë lagje dhe hap rrugën e rizgjimit. Unë po kaloj këtu dhe qielli do të hapet, njerëzit do shpëtohen, mirësia fiton. Pra ti e zgjedhur të sjellësh dritën. Mos e lejoni të ligun të shtoj gjarprind, mos e lejoni të ligun të shtoj helmin. Ço sot duke filluar nga familja jote, beko muret, beko shtëpin, beko pragun e derës, beko gjithçka, thuaj kjo shtëpi është e bekuar. Kjo shtëpi është bekim. Edhe nëse ti je me qera, për aq kosa ti je aty, është në autoritetin tënd. Për aq kosa ti je aty, është në autoritetin tënd. Fillo dhe beko shtëpin. Beko gjithçka që ti ke, që bekimi të mos e lërë të marrë jetë asnjë mallkim. Asnjë mallkim. Çdo gjë ka nevojë për zvendësim dhe ti je thirrur për të zvendësuar, për të hequr mallkimin dhe për të vënë bekimin, sepse Zoti thot: mos ki frikë, sepse unë jam me ty. Tek Isaia 43, rreshti 1 thot: mos ki frikë, sepse unë të kam shpenguar. Të kam thirrur me emër, ti më përket mua, thot Zoti. Kur të kalosh përmes ujrave, unë do t'jem me ty. Kur të kalosh lumenjt, nuk do të mbytin. Kur të ecësh në përzjarr, nuk do të digjesh, flaka nuk do të konsumoj. Sepse unë jam Zoti, Perëndia yt, i shenjti Izraelit, shpëtimtari yt. Kam dhënë Egjiptin si çmim për ty, për shpengimin tënd, Etiopin dhe Seban për ty. Sepse ti je i çmuar në sytë e mi, thot Zoti, dhe i nderuar. Unë të dua dhe jap njerëz në këmbim të jetës tënde, thot Zoti. Zoti thot, ai jep njerëz në këmbim të jetës tënde. Nëse i ligu është duke luftuar kundër teje dhe ka zgjedhur njerëz, Zoti thot, unë do merrem me ta, unë, thot Zoti, jap njerëz në këmbim të jetës tënde. Ai dha Jezusin në këmbim të jetës tënde. Ai dha Jezusin, prandaj dhe ai vet, kur dha birin e tij, si mundet të mos largoj çdo frym që lufton kundër teje. Në emrin e Jezus Krishtit, unë dua të them, çau sot, dhe thuaj, unë e kaloj sot territorin nga i thirrur
në i zgjedhur. Unë vendos sot të jem i zgjedhur. Unë vendos sot të jem pjesë e vajosjes. Unë vendos sot të jem ai ku shpirti Perëndis buron për të vaditur arat e thata rreth e qark meje. Dhe fillo dhe beko. Beko vendin tënd, beko vendin ku ti jeton. Beko e vendin ku ti jeton. Shumë njerëz kanë ardhur në Gjermani, në fillim vitet e para thonë, ua shpëtova, sa kalojnë një vit fillojnë e thonë, ku bëhet jeta këtu? Viran, kjo Gjermani na mori shpirtin, kjo pa. Edhe ju filloni dhe mallkoni vendin ku ju jeni. Dhe kjo nuk është nga Perëndia. Nëse ti je në Itali, nëse ti je në Shqipëri, nëse ti je në Angli, nëse ti je në Kinë, në Afrikë, bekoje vendin ku je. Zoti të ka pozicionuar aty që nëpërmjet teje të rrjedhi bekimi. Bekoje atë vend. Thuaj Zot, sa i bekuar jam që jam këtu, sa i bekuar jam që jam në ky vend. Unë e bekoj, ky vend është i bekuar sepse Zoti më ka sjell mua këtu. Dhe ti do ta shikosh se si bekimi do të rrjedh kudo që ti je. Nëse ti ke probleme me dokumentat, me njerëzit, ti do të shikosh se si të gjitha problemet do të largohet. Sepse ti bekon. Bekojeni vendet ku ju jeni. Bekojeni me gjithë zemër. Bekojeni territorin ku ju jeni. Bekojeni, ju jeni zgjedhur të çoni bekimin. Ti nuk je rastësi në këtë vend. Ti nuk je rastësisht në Itali. Nuk je rastësisht. Ti nuk je rastësisht në Greqi. Ti nuk je rastësisht në Angli. Ti nuk je rastësisht. Zoti të ka pozicionuar. Të ka pozicionuar që në përmjet teje të mbaj qiellin hapur dhe të goja jote të sjell bekimin. Ti je zgjedhur të çosh bekimin. Bekoni qytetin tuaj. Bekoni familjen tuaj, fisin tuaj. Bekojeni fisin tuaj. Ndoshta ju keni zemrata me fisin tuaj, por unë dua t'ju them një gjë. Në fund të fundit, ata janë gjaku jot. Dhe munde urrejtjen. Nëse ti je zën për një cop tok, për një gur, për një mur, dhuroja. Dhuroja atë cop gur, atë cop tok, atë cop vend, dhuroja. Sepse Zoti do të hapi rrugë më të mëdhaja. Dhe mos e ler familjen tënde të coptohet, fisin tënd të jetë në hasmëri për një cop mur apo për një cop tok. Në fundit, ti nuk merr asgjë. Asnjë gjë. A do ta marrësh ti atë tok me vete? A do ta marrësh ti atë mur me vete? Jo, thua ti, po më vjen inat. Inati nuk është nga Zoti, është nga djalli. Prandaj unë ju ftoj sot të kaloni nga pozicioni të thirrurit në të zgjedhurit. Dhe ti jesh i zgjedhur, ti jesh i vajosur, do të thot, ti do të veprosh ashtu si Perëndia të udhëheq. Jo sipas ndjenjave të tua, por si ligji i Perëndis thot. Ai i thirruri ngjen dhe gënjeshtra. Ai i thirruri thot, nuk vete ushtar, do them më vdiq gjyshja. Sa gjyshe kanë vdekur megjithse janë gjallë, sepse njerëzit nuk donin të vinin ushtar. Sa njerëz janë bërë qorra këtu në Gjermani, kur ishte ushtria, vërtet sa njerëz kam dëgjuar historitë e shumë njerëzve që kanë marrë testen e doktorit që janë qorë dhe janë shurt që mos vinin ushtar. Një i thirrur mund të gënjej, kurse një i zgjedhur, për një të zgjedhur nuk ka kthim mbrapa. I zgjedhuri transformon veten, transformon ambientin, transformon një vend të tërë. Një Elia transformoi një popull të tërë. Ky je ti. Zoti të ka zgjedhur të jesh Elia i shtëpisë tënde, Elia i fisit tënd. Filloni nga fisi juaj. Bekoni fiset tuaja. Bekoni xhaxhallarët, dajollarët, tezet, hallot, niprit, mbesat. Filloni zgjerojeni rrethin e bekimit.
Largoni urrejtjet për njerëzit tuaj. Çoni dritën, sepse ju jeni zgjedhur të çoni dritën. Ju jeni zgjedhur të çoni faljen. Ju jeni zgjedhur të shtypni kokën çdo gjarpri. Ju jeni zgjedhur të vini paqe me familjet e burrave tuaj. Ti doni, ti falni, ti bekoni dhe të ngriheni mbi çdo urrejtje, mbi çdo inat. Kalo në territorin e të zgjedhurit. Kalo në dhomën e lartë. Në emrin e Jezusit, vendos sot dhe thuaj, unë le sot pozicionin, dhomën ku qëndrojnë të gjithë të thirrurit. Atje ku janë të thirrurit, janë gjithmonë dyert të hapur. Mund të zbresësh, mund të ikësh, mund të futesh prap, mund të ikësh, mund të vish, sepse e gjithmonë një i thirrur. Por kur ti kalon në dhoma më e lartë, i zgjedhur, atëherë do të thot nuk ka më kthim mbrapa. Rruga që të pretësh nga lavdia në lavdi. Është rruga e shenjtërimit, është rruga e lavdis, është rruga edhe e zjarrit, sepse pa zjarr nuk del floriri. Pa diskutim që ti do të kesh kundërshtime. Pa diskutim që ti do të kesh njerëz që të urrejnë për shkak të misionit. E megjithatë, ja vlen të futesh tek të zgjedhurit. Ja vlen të futesh tek ata që shkojnë nga lavdia në lavdi. Ja vlen të thuash mbrapa nuk kthehem më. Unë kaloj tek dhoma më e lartë, tek të zgjedhurit, tek të vajosurit, tek ata që thonë, Zot beje me mua planin tënd. A je gati? Për të gjithë ata që janë gati, në emrin e Jezus Krishtit, le të hapet porta më e lartë përpara teje. Dhe le të hysh sot me zemrën tënde në portën më të lartë. Atje ku janë të vajosurit, atje ku janë apostujt, atje ku janë të zgjedhurit për të shkuar nga lavdia në lavdi, në emrin e Jezusit. Dhe le të mbyllen dyert mbrapa teje. Në emrin e Jezus Krishtit, kur më ti të mos kthesh mbrapa. Kur më ti të mos kthesh më në të kaluarën tënde, kur më. Në emrin e Jezus Krishtit unë deklaroj qëllimi jot do të jetë për të futur nga lavdia në lavdi. Në emrin e Jezus Krishtit unë deklaroj që ti do të vazhdosh nga lavdia në lavdi. Ti do të jesh ai portali hapur i Zotit që do të mbaj qiellin të hapur kudo që ti je. Në emrin e Jezus Krishtit unë deklaroj ti je i vajosuri që ti do të flasësh dhe gjëra do të vinë në ekzistencë. Ti do të futesh në një ambient dhe ambienti do të ndryshoj atmosferën. Ajri do të influencohet nga drita jote. Gjithçka do të viret në sundimin tënd në emrin e Jezusit. Në emrin e Jezus Krishtit është koha e lavdis, është koha e ngritjes, është koha e vajosjes, është koha e një misioni të ri në jetën tënde. Është koha për toka të reja. Në emrin e Jezus Krishtit. Çdo shpirt më dyshje, çdo shpirt frike, pasigurie, çdo shpirt që të vjedh gjithmonë gëzimin dhe ti gjithmonë bie në inate, në emrin e Jezus Krishtit nuk do të kenë më asnjë fuqi dhe asnjë autoritet. Në emrin e Jezus Krishtit që sot ti do të jesh njeriu me një gojë të bekuar. Ti nuk do të kritikosh më asnjë njeri. Një gojë kritike është djallëzore. Kush kritikon të tjerët e beri kështu, beri këtë gabim, bërja të gabim, nuk foli mirë, nuk e lexovi mirë, nuk e tha mirë. Goja e kritikës është nga Satani. Prandaj, në emrin e Jezus Krishtit unë shpall sot, ti do të kesh gojën e inkurajimit, gojën e vajosur, që fjala jote të jetë balsam për zemrat që të dëgjojnë. Që fjala jote të jetë ndërtim për zemrat që të dëgjojnë në emrin e Jezusit. Që sot fillon një proces i ri. Procesi i lavdis. Procesi i ngjitjes. Procesi i shkuarës i të vajturit nga lavdia në lavdi.
Në emrin e Jezus Krishtit, unë e deklaroj këtë fazë të hapur. Unë e deklaroj këtë proces të hapur në emrin e Jezus Krishtit. Dhe njëkohësisht deklaroj të mbyllura dyert mbrapa teje. Asgjë më s'do të të kthej mbrapa në emrin e Jezus Krishtit. Asgjë më nuk do të të kthej në të kaluarën tënde, në pozicionin e pritjes, në pozicionin e zëmrimit, në pozicionin e mosfaljes, asgjë më. Sepse ti e more sot një vendim, ti u fute në portat e dhomave të larta. Kush futet në dhomat e larta nuk mund të kthehet më në dhomat e ultra. Dhe në emrin e Jezus Krishtit, ti do të shkosh nga lavdia në lavdi, që sot goja jote do të thot vetëm bekimin. Vetëm bekimin. Dhe në çdo fazë që ti je, Zoti do të bekoj. Në çdo fazë që ti je, Zoti do ta kthej në lavdi, sepse ti sot, me vullnetin tënd të lirë vendose, të kalosh kufirin. Ti e kalove kufirin. Nga i thirrur në i zgjedhur. Në emrin e Jezus Krishtit, unë e deklaroj të hapur rrugën tënde drejt rritjes në vajosje dhe në shërbes. Në emrin e Jezusit, amen. Bekoje këtë ditë, shijoje këtë ditë, ec si një i vajosur, sepse ti je i tillë. Në emrin e Jezus Krishtit ju bekoj. Mirupafshim, sepse mbajti shumë vonë. Zoti është i mirë dhe mirë.